Ekzekutohet një 40 vjeçar në Tiranë, Krenar Hasan Aliaj. Ka gjetur vdekje në orët e vona të mbrëmjes pasi është shëlluar me armë zjarrin lokal pranë Unazës së Re. Të dhëna nga vendi i ngjarjes bëjmë dije se 40 vjeçari është shëlluar 4 herë nga dy persona të armëtosur në një motor. Menjëherë forcat e policisë ngritën posto boqe për kapjen e dy personave që dyshohet se janë larguar drejt mëzezit. Ende janë të paqartë shkaqjet e këtij atentati. Shpërthen një automjet në zonën e skeles në Vlorë. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 17:10 minuta. Në ato moment automjeti tip Peugeot ka qenë i parkuar. Menjëherë në vend ngjarje kanë shkuar forcat e policisë. Fatmirësisht nuk ka patur të plagosur. Policia po vjen hetimet për zbardhjen e shkaqjeve të këtij shpërthimi.